Shkolla e mesme në fshatin Gorre të Kurbinit nuk e hapi as këtë vit dyert për të pritur nxënësit. Shkak është bërë vonesa me procesin e rindërtimit, pasi kjo shkollë u dëmtua nga tërmeti 26 nëntorit të 2019-s, ku prej 3 vitesh ende nuk është rekonstruktuar. Rreth 160 nxënës të kësaj shkolle do të ndjekin arsimin me turne në një tjetër godinë. Për prindërit mësimi me turne nuk është eficient për fëmijët. Mija koka qanë po tash, i në mësu, e në gjatët bëhen kur fillon vera, kur fillon plazhi ose turizmi, kur në verë, në që gjatë bëhen me vonesë, mjafton pak në bëhen. Po ndikon se nuk e kam bashtu në afer, dhe o fugoni, e gjanë të vjenë prej, se kam rast në disa kilometre, 3 kilometre prej këtu, ndikon se mas ditë dhe ne i në marak, se tash i në bajza dhe... Ndërkohë në Durrës edhe këtë vit nuk janë gati 12 shkollat të tjera, për shkak të vonesave me rindërtimin, më shumë se 4.000 nxënës që do të duhet të riktheshin në bankat e shkollave të reja, 3 vite pas tërmetit, do të vijojnë të presin e ndërsa mësimin do të zhvillojnë me turne. Vonesa me procesin e rindërtimit të shkollave ka edhe në qytetet të tjera, si Tirana, Kruja, Lezhë edhe të tjerë.